dhe Luiz i prindur për herë të parë. A e roj Ledion Lico qiftin? Pasi qifti, Luiz dhe Kiara kanë dhënë lajmin e mrekullueshëm për vajzën e tyre që erdhi në jetë ditën e sotme, urimet e përzemërta nuk ka munguar për ta. Një prej komenteve që ka rënë në sy ka qenë dhe i moderatori të Big Brother VIP Albania 3 Ledion Lico. Në postimin e tij, ai ka shkruar: "Shumë urime, jetë gjatë dhe të lumtur." Rregojtojmë që pak momente më herët çifti mori një urim dhe nga Arbana Osmani.